sa bukur. Dhe si një trajner nuk e ka shkopin magjik, që për 10 apo 2 javë, 10 ditë apo 2 javë nuk ka, nuk mund të arrijë ndryshoj shumë gjëra. Ai së pari nuk i ka njohur lojtarët të cilët i ka pasur në dispozicion. CV-ja është diçka tjetër kur punohet një kohë të gjatë, ndoshta një kohë të gjatë ka mundur të punoj, megjithatë këto takime që zhvillohen 7-8 muaj nga një ndeshje, besoj që ka mujt në ndonjë prej trenerëve tanë të kryej këtë punë. Mirë, po nuk pres ndonjë ndryshim të madh sa i përket ardhësit të këtij trajneri, nuk e di cilat kanë qenë arsyet e sjelljes së tij. Në të kaluarën kemi pasur trajner të cilët kanë qenë pjesë e ekipeve kosovare dhe ata më së miri e kanë njohur edhe basketbollin, kanë njohur edhe lojtarët të cilët kanë qenë të gatshëm ndoshta për të qenë pjesë e përfaqësuesës tonë. Ndërkaq trajneri francez nuk e ka njohur asnjë lojtar, ndoshta nuk e ka përcjellur as ligën, Superligën e Kosovës dhe kjo sa loja më ndodhet që ti. Fal kësaj do thotë edhe rezultati çfarë ka qenë, ndoshta jo aq i lartë, mirë po ka qenë i pritur. Duhet pasur parasysh edhe një fakt që përveç Zvicrës, Irlanda ka qenë problem në ndeshjen edhe në Prishtinë, kemi poshtë 6 apo 7 pikë, megjithatë ka pasur shumë probleme. Irlanda ka arritur ta mposhtë Kosovën fal atij çerekut të parë, kur në një periudhë të lojës, dikon afro 8 minuta, kemi pasur rezultatën 22-2 që nuk e ka pritur askush, më pastaj është vrapuar mas ati rezultate për të barazuar, për të bërë diçka më tjetër. Edhe aty mund të them edhe diçka tjetër, shumë pak zën goj referët, megjithatë ishin vërtet ata që ndikuan sado pak në këtë rezultat, duke toleruar ekipin e Irlandës të jenë më i ashpër në duele, gjithçka tjetër, në anën tjetër nuk i toleronin e basketbollistët e Kosovës. Sidoqoftë jetë një dy humbje të cilat ndoshta kundër Irlandës nuk e kemi pritur shumë, megjithatë dy humbje të cilat na largojnë nga ndonjë kualifikim në fazën tjetër të gareve të